S'ke për t'u fejuar. Pse o i uruar? Jemi me gjithë fisin zemëruar. Është rast i mirë për t'u pajtuar. Ke shkalluar? O baba, unë i kam ftuar. Betau. Për këta dy sy. Mirë se erdhët në Arbër 32. Salla e eventeve po përgatitet për ty. Çunat e hallës mi hiq. Pse? S'i kam miq. Janë zënë 80-ën kur vinin në fiq. Si? Nga kushurit e sateme, s'dua njeri. Prandaj iku mami në shpi? Po ç'është kjo punë? Si erdhën për urim kur linda unë? Ça thua? As komshi s'i dua. Pse? Se pulat e tyre dilnin te ne. Vetëm kaq? Dhe delja e tyre më hyri në spinaq. Ua! Mi hiq edhe djemtë e xhaxhallarëve. Po këta? Janë zënë për barin e mullarëve. Ça? Dëgjo baba. Jo s'ka, o unë o ata. O sherrxhinj, na keni turpruar. Me gocat e tezës, unë s'jam zemëruar. Po s'do i ftoj se s'më kanë ftuar. Si? Lajmëro autobusin të mos vi. Dëgjo këtu, shkojmë te restoranti se salla s'është për ju. Alo, me autobusin flas? Po. Vërtet, po autobusi nuk flet. Jam shoferi dora vet. Po ma sjell fisin te Arbër 32? Fisin tënd mos e pafsha me sy. Ua, ç'pate? Mirë që s'donin të vinin, po më çanë xhamin me patate. Ua, Te kanë ardhur disa. Ajo me nerva ish halla. Ai është xhaxha i madh? Ky është xhaxha i treçereksh. Dhe atë gocën sa një gogël e dërgoi përfaqësuese xhaxha i vogël. Oh, po pse s'rrinë bashkë? Sa s'flasin, janë zënë për tokat, kanë ngrënë kokat. I bashkojmë ne, moj mike. Si? Me ushqime të freskëta dhe organike. U binde tani. Jam shumë e lumtuzuar. Mbes ke gëzuar. Hiqe gotën, ore! Si? Më ka thënë gjyshi që ti s'je njeri. Ui, mirë i ka thënë. Por ty më tha që je qen. Ua, tmerr. Kurse ti halla je vetëm për sherr. Gjyshi t'ka mësuar keq. Por ty më tha që dukesh si engjëll, po je dreq. Kushurire jemi mbledhur për gëzim. Pse ia morën tokat gjyshit tim? Si? Tokën ai mori ai. Ullinjtë më takonin mua. Jo or ti, se pleqtë i mbajta unë në shtëpi. Dëgjoni dhe më shihni në sy. Po s'pushuat, s'do i hani ushqimet e shijshme të Arbër 32. Mirë the, po burrin ku e ke? O shpirt, pse jeni vonuar? Për ça? Për t'u fejuar. Si? O njeri, po të presim ty te Arbër 32. Po ti s'më ke lajmëruar. Mos kam harruar. E, ha. Ushqimet i pasket mbaruar, po të paktën jemi pajtuar. E po gëzuar. E ç'do bëjmë tani? A flasim për tokat meqë jemi qetësuar? Tokat janë të miat, kanë qenë të miat, edhe janë të miat tokat. Tokat kam unë. Jo, Të miat. Bushati! E shef të pel? Po. Ma bej o pel. Urdhëro? O burrë, po deshe ti e bëjmë Benz CDI. Si, moj, si? Ça thot kjo vlla? Po bën shaka. Jo, karrocën BM GLA. Dëgjo. Prit se kam me. E, Timonin e dua BMW. a mund flas? Jo, disqet i dua G-klas. Uhu. Prit, veri pelës dhe një marmit. Ore, po tallet kjo goca. Ej, te Autopopa gjen aksesor për makina, jo për karroca. Ate mos ma thuj se s'erdha kot deri në Fushë-Krujë. Ja. Lazina, Po kjo ça do këtu? Eja më jep një dorë. Y, ke bler traktor? S'është traktor, më është qytet. Ma bleu burri i shkretë. Kush se ke patur 10? Plaku që vdiq vjet. E ç'po bën te Autopopa tani? Po rinovoj qytetin që mos të ma njohin fëmijët e tij. Si? Më kërkojnë qytetën se kanë zili që plaku më la pasuri. Ui, Më flasin keq me fjalë, më quajnë të përdalë. e, në fakt ashtu je. Ha? Më fal, mendova me zë. Kape ngrije këtë. Ngrije vetë se kam punë me pelën që po më pret. Sa i bukur ky serbator, ke qef ta mbash në dorë. Si ç'ka bo vlla? Mos. Tani më thoni të vërtetën, do zgjidhni pelën apo qytetën? E ha! Ça ta shqetëson qetësinë? Burri, e kam fanatik. Fantastik e kam dhe unë. Po xheloz e ke? Ça the? Mo qaj. Ç'të duhet ti me burrin e kësaj? Ti s'je interesim. Do të mbyll në shpi. Ui, Po prit mor ti. Uli sytë mos shif njeri. por e ça thua? Mos ma shif gruan mua. Moja vere ish bualla. Si? Dhe unë kam më shumë tru se ti. Ui, Hajde zemra ime, ku shkon me gruan time? te klinika grande të djegim qime. Vërtet o vesh? S'vete po të pëlqeu ky lesh. Ha, të shkojmë. Do e mendojmë. Pse s'më le ty, më jep llogari? Po s'lejohen burrat o zotri. Pse ça ka? Është ambient për gra. U, paskit ardhur ju? Dale ti, prit këtu. Pse? Se radhën ti lazeri kemi ne. Që ta dish ti, klinika grande ka dy lazera tani. Ashtu? Janë teknologji e fundit dhe kanë super cilësi. E po urime, filloj me qimet e gruas time. Po. Urdhë. Ça janë këto? O, ky është dru. Pse? Ka sjell qimet e gruas këtu. Si? Digje tani, mos t'i mbi asnjë. O zotri, ne s'bëj magji. Si ka mundësi? A jena Fieri ti? O zot. Është injorant idiot. Zotri ik dhe sill gruan në klinikë. Ja, më i gjanë. Po pse? Ka frikë se ja han. Gruan s'e nxjerr më kurrë. E po mbaje me qime si burrë. Sa kushton ky lazeri? Sa qimet e kokës. Oh, po t'ja bëj qimet e kokës, ma jep lazerin? Pse? Që t'ja çoj shtëpi kushurirës edhe... Alo, hello, pronto, ha? Lazina! Qa ka? Po vite grande! Aj më la, si e binde? Jam njësh! Të presim e dashur, mirë se të vish. Këtë qypin me flori do ja lem nipërve. Ti ke flori? Jo, për momentin vetëm qypin kam, po do e mbush. Po si? Me trashëgimi. O daje, na ka lënë gjyshi pasuri? Na ka lënë opingat, Janë lëkurdhije firmato. Po gjyshja na ka lënë gjë? na ka lënë lesh, U, do bëjmë triko. Po floririn, ku e ka lënë? në hënë, E pas ke fshehur në vend sigurt. Kur do e marr pjesën time unë? kur t'hypi derri n'fik. Hajde mbjellim një fik. Pse? Që të hipi derrit, marrim floririn e t'ja lëm nipërve. Po ç'nipër moj, ne s'kemi bërë akoma fëmijët. Po mirë, bëjmë niprit njerë, pastaj kala fëmijët. E ha. Ore ti, unë dua floris edhe unë naz kam vetëm një. Do të blej tani. O, më sollët e duka gold në star? Në astir. E, Urdhëronin, si mund t'ju ndihmoj? ma mbush që këtë qypin me flori. Si? A jënë Terezi? Ore kërnat, sa kemi thene që koha ish flori? Kemi thënë. Po unë kam dhënë 10 vite, ti s'm jep një qyp? Leri llafet se erdhëm për unaz. Si e do? A ka prej ari? Ka. E po unë e dua flori. Është e njëjta gjë. Ashtu? Mirë pra e dua gold. Zgjidh çfarë të pëlqen. Kë flori i shkëlqeka si flori, këtë marrë më parë, e vendosa. Ma trego. Këto, Po mendon të blejmë kaq unaza? jo se dua dhe këto. Moj ti, Duka Gold vërtet ka çmimet më të lira në treg, por s'mund t'i blejmë të gjitha. Po mirë, heqim një. Si? Nëse je zemër flori, mi bli të gjitha tani. E ha. Teze më ndihmo. Aman nxito. Prit një sekond. Një, Moj, prit dy sekonda. një, dy. Qa do? Pak ngrohtësi Nga kush? nga soba jote. Ma ngroh çik byrekun Si ta ndez sobën dy të natës? me një buton që lexon on. Po është vonë. Ah, po fle soba? Moj, je mirë ti? Jo, sa kam uri. Na, dhe për sobën mos më zgjo ma. U tha, u bë. A thash mos më zgjoje më për sobën? Më the, Po qa do atëherë? më fut byrekun në frigorifer. Uf. Oh. Oh. Moj, e kupton fjalën boll? Po, për kam ca rroba me njollë. E pastaj, Dua t'i laj. te lavatriçja ime. Po s'më le do qaj. E di qa do të bëj? Qa? Ja. U, më sollët e on off Electronics në fresk? Po, Këtu ku thonë se gjen elektroshtëpiaket më të mira? po, dhe këtu janë të gjitha me çmime fantastike. Për këto ke nevojë ti. Japim dhe garanci, Me letër? po pa tjetër. Dua ta di nga vjen malli para se ta fus te shtëpia. Vjen i gjithi nga Gjermania. Do me thënë malli është ori gjerman? Si? Original gjerman. Po. Ja, kjo lavatriçe lan shumë mirë. I lan gabimet e mia me ty? Çuni e sheh këtë sobën? Po. E po se dua ata, dua këtë tjetrën. Oh. Mund ta testoj? Si dush ti? Më pish një pulë se kam uri. Ha? E. Zë i ulët. Po masi... Oh, u hutova. Gati? Do them gjë. Ku edhe një Aurelia? Aksion. Për ty më tha që e qenë. Kë parë atë? Kë. Atë dhe po, po. Aksion. Aksion. Dëgjoni dhe më shihni sy. Po s'po shu. Aksion. Dëgjoni dhe më shihni sy. Në sy. Nisu pastaj fol. Aksion. Mirë se erdhët në Arbër 32. Salla e eventeve po përgatitet për ty. Aksion. Vetëm kaq? A, më fal, fal. Vetëm kaq? Dhe delja e tyre më hyri në spinel. Batuta fundit e jote. Po. Gati? Hiqet dora nga karrike? Aksion. Si? Lajmëro autobusin të mos vi. Të dashur miq, faleminderit që më ndoqët. Shihemi në videon time të radhës në kanalin tim të YouTube-s, ku mund të më bëni subscribe. Miru takofshim pafshim. Mua.